Njëri djali një tregtari në Fier është ekzekutuar mbrëmjen e së dielës. Policia e Fierit është njoftuar nga kalimtarët e rastit për praninë në një kufome në afërsitë të komunës Topoj të rrethit të Fierit në vendin e quajtur Kulla e Ujit. Në vendin ku banorët e zonës mbushin ujë të pishëm, policia ka gjetur kufomen e 21 vjeçarit Andi Prifti. Njeriu banonte në sheqë të vogël, një lagje periferike e qytetit të Fierit. Mësohet se viktima është djali një tregtari shumicë që tregton artikuj ndërtimi. Familja Prifti sipas banorëve të lagjes njihet si familje respektuar dhe që nuk kanë probleme apo konflikte të hapura. Burimet e policisë kanë bërë të ditur pra një raport se vrasja dyshohet të jetë kryer me pistolet dhe se i riu mund të jetë vrarë në një tjetër vend më pas për të humbur gjurmët, është hedhur pranë vendit të njohur si Kulla e Ujit. Policia ka marrë në pyetje disa familjarë të viktimës dhe persona që gjetën trupin për të hedhur dritë mbi motivet e kësaj ngjarje të rëndë.